Jam futur në Islam kohët e fundit dhe më përpara kam pas bërë një tatuazh kryqin dhe fytyrën e Krishtit. Që kur kam filluar të falem, jam falur me bluzë me krah të gjata, sepse nëse falem me krah të shkurtra do të duket kryqi dhe fytyra. A të vazhdoj kështu apo ka problem nëse falem edhe me bluzë? Ja, duhet të vazhdosh kështu. Pra kur të falesh, duhet ta mbulosh patjetër. Duhet ta mbulosh patjetër. Normalisht këto lloj situatash për situatën tonë, për shembull, që jemi një vend që nuk është se kemi pas një urim mbi gjërat, edhe njerëzit kanë pas të kaluara të caktuara, kështu që kjo është një zgjidhje shumë e mirë. Kjo është një zgjidhje shumë e mirë që kur falet namaz, vishet një bluze, vishet diçka me krah të gjata në mënyrë që mos duket piktura e bërë nga tatuja, sidomos kur është fytyrë e qartë, sidomos kur është fytyrë e qartë. Se të jetë për shembull tatuja, shkrim, apo të jetë kështu portret apo pamje që s'ka fytyrë, nuk po flasim lejohet s'lejohet, po flasim namazi. Namazi në këtë rast është i sakt, kurse në rastin kur ka fytyrë është problem, sepse nuk prezantojnë me lajket, pra duhet mbuluar pa tjetër. Disa prej vlezërve përdorin tip si që në do, si fasho. Jo fasho, se fasho është kështu. Si marseta. Edhe i veshin, kështu, sa për të falë namaz për shemull, dhe pas ta i heqin. Po, duhet namaz të mbulohen pa tjetër.